Plerat dhe mbetjet inerte në periferi të qytetit të Durrësit janë kthyer në një makth të vërtet. Ato shpesh digjen pa kriter nga njerëz të papërgjegjshëm. Mungesa e kontrollit të territorit nga autoritetet vendore dhe mungesa e ushtrimit të penaliteteve ndaj atyre që shkelin ligjin e ka kthyer këtë situatë në një shqetësim serioz. Që prej 2 muajsh tashmë televizioni Adrianet ka denoncuar këtë vend grumbullimi të ri mbetjesh që ka nisur të krijohet përgjatë rrugës së re në drejtim të Porto Romanos. Kjo situatë këtu është bërë objekt edhe i denoncimeve të tjera, por asnjë masë nuk është marrë dhe asgjë nuk ka ndryshuar. Rruga automobilistike vazhdon të përdoret si vend depozitimi plerash dhe inertësh, sikur frika nga ligji nuk ekziston më për askënd. Madje edhe djegja e tyre vazhdon pa problemin më të vogël duke e ndotur gjithë këtë zonë bashkë me qytetin. Tani qytetarët dursak janë të destinuar të thithin ajrin e ndotur që shkaktohet nga tymra dhe dekompozimi i mbetjeve. Përgjatë kësaj rruge fare pranë vendit ku është krijuar ky vend grumbullim i ri mbetjesh gjendet kampusi i Universitetit Aleksandër Mojsiu. Për fatin e tyre të keq, ata duhet të shohin pothuajse për ditë këto pamje shqetësuese dhe jo vetëm ta shohin, por edhe të helmohen nga gazrat që ajo prodhon.